Nuk dihet ende se si do t'jetë fati i zgjedhjeve në universitete. E sigurt është që studentët do ta thonë fjalën e tyre. Këtë e konfirmon për Report TV kryetaria e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve, Malinda Keta. Unë kam theksuar dhe e ritheksoj. Zgjedhje pa student nuk mund të ketë, sepse nuk janë të ligjshme, sepse për të prodhuar fitusin rektor apo dekan duhet ndikimi i 10% nga vota studentore. Emri i parë i kandidatit për rektor të Universitetit të Tiranës ka mbritur në zyrat e këtij institucioni. Sapo është bërë aplikimi i parë për kandidat për rektor të Universitetit të Tiranës, është profesor Artan Hoxha, aktualisht është në detyrë dekani i Fakultetit Juridik dhe vijon regjistrimi i shumë konkurentëve kandidat për antar të Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës. Janë hedhur edhe idetë për mënyrën e votimit. Sistemi elektronik nuk do të ishte i gabuar nëse për zgjidhej, sipas Malinda Ketës. Kam dëgjuar nga student që drejtohen për mundësinë e çuarjes kutive në të gjitha qytetet ku Universiteti i Tiranës ka student, nuk ka një vendimarrje të tillë. Nëse do të vendoset e tillë, kjo praktik kërkon një asistencë të specializuar nga KQZ-ja dhe nga gjithë ekspertiza e huaj që në vite e ka diskutuar këtë mënyrë dhe këtë teknik të votimit. Përsa ko kam sim online, mund ketë dhe vot online. Ngërçi më i madh në këtë proces, duket se janë kundërshtimet e shprehura nga rektori Universitetit të Tiranës Mynyr Koni, i cili ka kundërshtuar mbajtjen e zgjedhjeve në datën 12 qershor. Kryetari i Komisionit Institucional të Zgjedhjeve i sugjeron që çdo ankesë të drejtojë Komisionit të Apelimit. Edhe në rastin ton, nuk kam kuptuar ku, pse rektori Universitetit Tiranës, edhe në rastin e komisioneve doktoraturave, por dhe në këtë rast që bën zhurmën publike, nuk i drejtohet komisionit të apelit për të kërkuar këtë element të ligjshmërisë dhe vlefshmërisë së vendimeve tona në këto kushte. Aktualisht, 5 nga 6 fakultetet po vijojnë normalisht përgatitjet për zgjedhje. Përveç dekanit të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, Spiro Drushku, i cili në Report Televizion ka shprehur qëndrimin për shtyrjen e zgjedhjeve në këtë periudhë pandemie.